Skandal, zbulohet mashtrimi madh me testet e koronavirusit. Administrata Amerikane Ushqimit dhe Barnave jep informacionin alarmant, po ju vjedhin. Ambasada Amerikane Ushqimit dhe Barnave po paralajmëron njerëzit për teste, vaksina dhe trajtime mashtruese të koronavirusit, ndërsa pandemia vazhdon. Sipas qendrave për kontrollin e sëmundjeve që nga ardhja e variantit Omicron, shtimi i testit për COVID-19 është bërë shqetësim. Mungesa shpesh çon mashtrimet mundshme për një produkt që nuk ekziston. Kompromentim të informacionit personal të identifikueshëm ose rritje të reklamave mashtruese. Bruja Federale e Timit lëshoi një paralajmërim për mashtrimet mundshme në lidhje me testet e antitrupave. Mashtruesit po shesin teste të pamiratuara të antitrupave COVID-19, të cilat mund të japin rezultate të pasakta. Duke bërë këtë, ata po mbledhin gjithashtu informacione personale, si numrat e sigurimeve shoqërore dhe datat e lindjes. Si funksionon mashtrimi? Thirrjet robotike u dërgohen konsumatorve duke i drejtuar në një faqe interneti që duket si një klinik ose kompani furnizimesh mjekësore që ofron teste për COVID-19. Këto teste dyshohet se identifikojnë nëse një person është infektuar me koronavirus dhe nëse është shëruar. Disa madje premtojnë rezultate në 10 minuta. Megjithatë, për të marrë një test, një kartë krediti ose një formular duhet plotësohet me informacion personal. Në disa raste, testi përfshin një komplet të thjeshtë testimi në shtëpi ose në raste të tjera testi supozohet se ofrohet përmes një klinike. Por në të gjitha versionet, personi ose faqja internetit që shet testin është e shkurtër në detaje. Ata nuk janë të gatshëm ose në gjendje të japin ndonjë informacion rreth mënyrës se si funksionon testi, ku është bërë burimi i tij dhe çfarë laboratori e përpunon atë. Mos e bëni këtë. Këto teste nuk janë të miratuara nga Administrata e Ushqimit dhe Barnave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe nuk do të japin rezultate të sakta. Në fakt, kërkuesit nuk mund të marrin asnjë komplet testim aktual. Sido që të jetë, mashtruesit do të jenë larguar me paratë dhe informacionin personal.